Porque si mi situata së pandemis në Malin e Zi dhe rritja e numrit të infektimeve ka detyruar qeverin të ashpërsoj masat për të gjithë udhëtarët në një kohë kur ende turizmi është në kulmin e ti. Për të hyrë në vendin fshinj, qytetarët duhet të paraqesin në pikat kufitare certifikatën e vaksinimit ose testin PCR të negativizuar, i cili duhet të jetë kryer brenda 72 orëve. Masat e reja do të zbatohen deri më 10 shtator. Nga kjo e premte edhe në Kosovë hyn në fuqi masat e reja anti-Covid. Të gjitha klubet e natës do të qëndrojnë të mbyllura, ndërsa festimet e mëdha, duke përfshirë dasmat dhe fejesat, do të jenë të ndaluara. Me masat e reja do të vendosen sërish në zbatim përdorimi i maskës mbrojtëse në transportin publik, ndërsa në taksi do të lejohen të udhëtojnë deri në 2 persona. Teatrot, bibliotekat, orkestrat, galerit, asamblet, kinemat, qendrat rinore do të lejohen të punojnë duke shfrytzuar vetëm 50% të hapësirës.